Mi pak tek zotit Duka, kjo luhatje e aleatve e dëmton opoziton, pra duket se këta thjesht presin nëse Rama do t'i thras po i thiri, Rama janë gati të ikën ke Rama. Rasti Dushës është rast specifik sepse ai vjen nga e majtë, ka qenë një ministër i bujqësisë Fatos Nanos, pavarësisht se 2-3 mandate si deputet ai ka qenë brenda koalicionit Partisë Demokratike dhe ka përfituar më shumë se çka dhënë realisht, pra ka përfituar vendet sigurta në listë dhe në zgjedhjet lokale ka treguar që përmes përzgjedhjes së disa kandidatëve ka arritur të shkojë deri në 30-40 mijë vota. Kështu që ai me këto vota arrin të negocioj vendet sigurta në listën e opozitës dhe posaçërisht të Partisë Demokratike. Ka zëra, ka pasur prej disa kohësh që ai po tenton të bënte një marrëveshje apo të kërkonte një marrëveshje me Partinë Socialiste për të rikthyer Majta, sepse edhe vendet e ulur, pra të sigurta në listën e sigurt në Djathas apo tek PD-ja duket se janë zënë nga drejtuesit politik dhe nga ato që kanë qenë më afër linjës politike të Zotit Berisha. Dhe deri më sot ata kanë tentuar të bëjnë një federat, një konfederat të paraqiten si të nevojshëm, por mendoj që secila parti e madhe ka planin e saj se si të shkojë në zgjedhje. Nuk mendoj që Edi Rama mund t'ia ofrojë këtë mundësi Dukës, por le të shikojmë sepse edhe partitë të tjera Mediu, pra E kuptoj, Partia po çfarë, Republikane. sepse ka dhe një problem tek ata që janë që do jenë votues apo që kërkojnë shpresë tek opozita. Kur shohin një parti që përbën këtë koalicion, që është gati në çdo moment të shkojë ke Rama, çfarë besimi krijon tek qytetarët se nesër mund t'i ki prap bashkë me votat e tyre, si që kanë ndodhur në shkollë. Problemi me partitë kryetarë, pra si që është partia e Zotit Duka apo disa të tjerëve, është që ka një enklav votash në zonat të caktuara që ata arrin t'i trafikojnë apo t'i trektojnë me partitë më dha. Pra, forca elektorale e Zotit Duka është Shijaku dhe Durrësi, ku ai ka qenë gjithmonë deputet, dhe jo në një zonë tjetër. Dhe mendoj që aty do bëjnë më shumë llogaritë se sa e nevojshme është 5.000 vota apo 8.000 vota që ka Zoti Duka personale në atë qark për Partinë Demokratike apo për Partinë Socialiste. Por unë para 2 ditë që isha në Durrës dhe bëra disa biseda me njerëz që janë njohës mirë të qytetit dhe aty duket se ishin zënë të gjitha vendet, të paktën nga ana e Partisë Socialiste. Vendet janë zënë, kështu që Zoti Duka mund të bëj vetëm, se them, negociata me Flamur Nokën apo me Sali Berishën për të gjetur një vend në Durrës, sepse ne pam që Meta e mori vendin e tij të sigurt në Tiranë, në listën e Partisë Demokratike, e deklaroi Zoti Berisha nga balkoni, Meta të nesmën ai konfirmoi që do të ishte në Tiranë, sigurisht në vendin e sigurt, Po dhe sa të sigurt tjetër të tjerë do të ketë Meta? të paktën ai e siguroi veten e tij. Pastaj duke parë, Do duke bërë mjaftohet vetëm me dhe veten e tij, thua? ne dim që kryetarët e partive mendojnë së pari për veten e tyre, pastaj për vartësit e tyre në listë. Dhe do shikohet nëse ata do jenë në gjendje edhe sipas sondazheve ku do jenë. Pra se sot është shumë e lehtë të marrësh votat e 2021-shit, kur ti ishe mbi 100.000 vota dhe të kërkosh 10 deputet. Por ne dim që kushtet kanë ndryshuar, reputacioni tyre është cënuar shumë nga hetimet e SPAK-ut apo nga konsumimi politik i gjatë, pra nuk është se do t'i falet një vend dikujt sepse ki qenë dikur i fort. Do shikon llogaritë dhe partitë janë organizme shumë të ftohtë, nuk kanë emocione kur bëhet fjalë për deputetët dhe ne e dim E nga kuptoj, zgjedhjet por më vetë pashme. zoti Flamur Noka tha që partia e Liri, zoti Meta, janë aleatët kryesor të Partisë Demokratike. Unë mendoj që Zoti Noka do bëja atë çka i thot Zoti Berisha. Pra, ai ka qenë gjithmonë një që i binde
urdhëresave të Zotit Berisha dhe nëse Zotit Berisha ka vendosur që partneri i tij në krim në Thonjza të jetë bashkëkuptar edhe në Partinë Demokratike sepse kodi zgjedhor nuk të lejon të kandidosh me siglën tënde në koalicion parazgjedhor. Ti do hysh patjetër brenda një partie të madhe dhe kjo është rreziku apo si them shqetësimi që kanë partitë e vogla. Ti ata shohin një parti të madhe sepse do humbin nga identiteti i tyre politik dhe kanë bërë fushat gjithë këto muaj me këtë sikël dhe në momentin e fundit futen në një subjekt tjetër, pra futen tek logoja e Partisë Demokratike apo logoja e Partisë Socialiste dhe humbin nga identiteti dhe kjo automatikisht humb vota, në syt. Kurse Meta dhe të tjerë duke nuk e kanë këtë problem. E kanë kapërcyer këtë edhe tek elektorati i tyre, edhe moralisht dhe politikisht. Tashmë është një kthyer një far biznesi për vetë ruajtje sociale. E kuptoj.